e konsideroj një zhvillim jashtëzakonisht të rëndësishëm. Pas denoncimit të karteleve të drogës nga Departamenti i Drejtësisë Shteteve të Bashkuara, vjen rradha tani një medje e pavarur, se nuk është, them se është shtetërore, Fox News, e klapose Edi Ramën si Ramaduro i Europës. Por e vërteta është se Edi Rama me Nikola Maduron janë në garë dhe në disa aspekte Rama i ka edhe më të zeza. Ndaj dhe vazhdon beteja jonë, sikundër dhe njerë duhet sqaroj. Se dëgjoj jo po numërimi së tërnumërimi, dhe njerë kam theksue këtu para jush dhe theksoj. Rinumërimi votave nuk është një kërkesë e Partisë Demokratike. Rinumërimi votave është kërkesë e kandidatëve të saj, të cilëve ne kur, në asnjë rrethan, në asnjë rast, nuk mund të mohojmë të drejtë të tillë. Nuk i bëjmë ne si Edi Rama. Ndaj dhe të nderuar zotëri, që flisni për numërimin, përpiquni t'jeni të saktë në atë që thoni. Teza e Partisë Demokratike është vota vdiq pa hyrë në kuti. Rinumërimi ka të bëjë me përshtypje që kandidatët kanë se votat e njëjtë kandidat mund t'jenë spostuar tek votat e një kandidati tjetër po të Partisë Demokratike. Gjë e cila kërkesë e cila nga Partia Demokratike në çdo rast ka përgëzime për shkak të transparencës. Unë e them këtu, nuk ka gjë më të drejtë se sa të kërkosh të rinumërohen votat në qoftë se ke dyshim se nuk të janë numëruar apo të janë devijuar votat. Dhe këta kanë bërë një detyrë qytetare. Pra, kurse për të tjerët që të paguar çdo ditë nga qeveria përpiqen të mbrojnë farsën, unë u them se janë pjesë e një propagande kriminale antivot, një propagande që synon të përligjë shkelmimin e të drejtës më themelore të njeriut pas fjalës që është vota e lirë. Me asgjë nuk mund të fshehin ma farsën e turpshme, me asnjë duman, me asnjë troplin, dhe me asgjë tjetër s'mund të fshehin farsën e turpshme të 11 majit. Ju e pat se si u shokua Asambleja Parlamentare e Këshillit të Europës, kur mësoi për ndërhyrjet brutale të kriminalëve xhabaft, të ndërhyrë nga ministri Goxha, kundër një zonja që po bënte detyrë, kundër një deputetje. Iku koha kur Edi Rama me metoda nga më të ndryshmet shiste në Europë një realitet që në Shqipëri nuk ekzistonte. Kjo nuk ndodh më. Dhe ata që kritikojnë opozitën se po turpron Shqipërinë, ata janë turpi i turpit të njeriut, turpi i turpit të Shqipërisë. Ata që pretendojnë se qenë ke turpshme të denoncosh dhunimin e votës,
se qenë ke turpshme të denoncosh kartel të drogës, ata janë turpi i turpit të njeriut dhe turpi i turpit të Shqipërisë. Dhe kjo opozicë do t'jetë kurrë e tillë. Do bëjë detyrën e saj. Tani këtu vazhdojmë.